histori, ko shumë shoqëri sekrete dhe teori konspirative për këto organizata. Në këtë dokumentar të rovës Shqep, kemi përgatitur një listë me 10 shoqëri sekrete dhe teori konspirative të pabesueshme më të njohurat nga shoqërit sekrete në botë. Meq, ne do të postojmë çdo ditë video interesante që të njoftojnë me të rjatë e fundit, klikoni në butonin subscribe dhe pastaj në ikonën e zilës. 3 Masons. Legjioni i madh masonik u krijua në vitin 1717, në të cilën u bashkuan 4 grupe më të vogla. Në fillim, nivellet e antarësimit kishin vetëm shkallën e parë dhe të dytë. Për të zgjeruar grupin u arrit edhe shkalla e tretë, të cilët u quajtën Master Mason, dhe ata bëjnë vlerjet e tyre me rregulla më të veçanta në stile ritual. Perëndia për ta është arkitekt i madh i universit. Kjo shkollë është e nevojshme për pjesëmarrje në aktivitete masonike. Përdorin shtrëngime duarsh dhe shenja të ndryshme për të dalluar me të tjerën. Gjithashtu, veshin rroba të stiluara. Për të bënë një mason, duhet të propozoni 3 herë para se të i bashkoni kësoj shoqërie sekrete. Kusht është mosha mbi 18 vjeqar dhe me një inteligencë të lartë. Kisha katolike, romake, ndalën bashkimin e katolikëve me këtë grup. Skulls and Bones. Në fillim njëj si vëllazëria e vdekjes, është shoqëria sekrete, më e vjetër në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përdorin rituale masonike. Grupi takohen çdo të enjtë dhe të dielë në një ndartesë që quhet Varri. Emrat e antarëve nuk ishin sekrete deri në vitin 1970, por në histori të tyre, ritualet ka qenë gjithmonë sekrete. Shoqëria është e rrethuar nga teori konspirative, dhe më interesante është teori që cia është ndërtuar mbi antarët e grupit. Mirë po, më vonë ata lëshuan një deklarat duke mohuar këto thashë theme. Mund të ndisni edhe dokumentar të ndryshëm rreth këtyre gjëra interesante. Simbole sekrete të rozyrtarëve ka qenë ideja e një grupi të protestantëve gjermanë në vitet 1600, ku u shkruan shumë dokumente të ndryshme. Dokumentet ishin lexuar as shumë, sa që kishin as shumë dikim sa gjithë kjo histori, me fakte interesante. I referohet shekullit e 17, si iluminizmi i Rozikruz. Dokumentet tregojnë për fakte dhe histori të vërteta rreth njerëz të mistershëm. Tregohet edhe për një njeri me emrin Christian Rosenkreuz, që udhtojnë në përbot, duke mbledhur shumë histori dhe njohuri sekrete. Autorët e këtyre dokumente favorizojnë lutheranizmin dhe gjithashtu përfshin dënimin për kishën katolike. Rozyrtarizmi kishte një ndikim të madh në masonerinë dhe në fakt shkolla e 18 e masonerisë quhet kalorësi i Rozkrojës. Në ditët e sotme, ka një numër të madh grupesh të kësoj shoqërie sekrete që pretendojnë të jenë të lidhë ngusht me originalin. Nga dy ngjarje të tashme, njëra është përzierje e krishterimit dhe tjetra gjysmë masonike. Rendi i tempujve të lindjes është një nga organizatat që se pari është përmua në masonëri, por me udhëheqje të bishës së madhe, Aleister Crowley, i cili mori parimet e sistemit të tij fetar, Thelema. Thelema bazohet vetëm në një ligj, bëni atë që do ti. E tërë ligji, dashuria është ligji, dashuria në vullnet. Antarësia bazohet në shkollët e iniciimit dhe përdoren rituale të veçanta. Për momentin, ata numërojnë rreth 3000 antarë të gjithë botën. Themeluesi i saj tha se dëshiron të si rituali të festojë madhështinë e funksionimit të forcave universale pa prezantuar teori metafizike. Ritualet janë shumë të çuditshme, ku përdoren prej terrenit, pami dhe vigjeresha, simbolizimi i agimit të artë, apo dhe rendi i agimit të artë, u kryua nga William Robert Woodman, William Wayne Westcott dhe Samuel Liddell McGregor Mathers. Të tre ishin mason,
dhe besimi i tyre është i bazuar nga misticizmi i krishterë. Qabala, hermetizmi, feja e Egjiptit të lashtë, frankmosoneria, alkimia, shkrimet e teozofis, magjia dhe relindja. William Yeats dhe Aleister Crowley janë dy antarët më të pamshëm të kësoj shoqërie sekrete. Dokumentet themelore të tyre njihen si dokumentet e shifrës. Dokumentet përmbajnë 60 fletë dhe rituale magjike. Struktura e shumë prej këtyre ritualeve, duket që ka origjinën me rozi krucizëm, ka shumë fashe theme për origjinën e këtyre dokumente. Shpota e templarëve mesjetare, templarët e kalorëve, është një përzierje moderne e masonërisë, një grup ushtarak i formua në shekullin 12. Antarët e saj mohojnë lidhjet e drejtë për drejtë me grupin mesjetar, por kanë thjesht huazën idesh dhe simbole. Për të bërë antar i këti grupi, kusht është të jesh master mason i krishterë. Piramida, simbol i Illuminati, një levizje e Free Thinkers, që ishte deka më e rëndësishme e iluminizmit, pasuesit e të cileve ju dha emri Illuminati, që u themelua me 1 maj 1776 në Bavarinë e Epërme nga jezuitët. Ky grup tani është i njohur si Illuminati Bavarez, derisa nuk lejohej ligjërisht, shumë intelektual, mendikem dhe politikan e konsideronin veten antar të Illuminati. Edhe pse ishen disa mason të njohur, antar nuk konsideroi që miratojnë nga masoneria. Illuminati nuk kërkonte nga antarët e tyre të besojnë tek Zoti, që i bëri ata shumë të popularizuar tek ateistët. Këto gjëra të pabesueshme, që ata ishin humanist, ishin për faktin që Illuminati dëshiron të rrëzoj të gjitha fejet në botë. Shumë teori konspirative të bazuara në histori të vërteta tregojnë që Illuminati mbjeton edhe sot, edhe pse nuk ka shumë prova. Pretendohet që dhe shoqëria sekrete Skull and Bones janë në ndekje Illuminati. Shumë njerëz besojnë që Illuminati është duke menaxhuar veprimet kryesore të qeverive të botës. Ka fashe theme që ata dëshirojnë të krijojnë një qeveri botërore të bazuar në parimet humaniste dhe ateiste. Shoqëria sekrete Bilderberg është më ndryshe nga shoqëritë tjera për shkak që ata nuk kanë një antarësim zyrtar. Janë një grup njerëzish me ndikim të madh që takohen në fshehtësi. Temat të diskutuara mbahen sekrete. Pjesëmarrja në takime është vetëm me ftesa. Takimi i parë u zhvillua në vitin 1954 në Hotel Bilderberg në Holland. Rendi i ditës dhe lista e pjesëmarrësve në këto takime tani bëhen publike. Mirpo, përmbajtja e takimeve mbahet sekrete dhe të pranishmit premtojnë që nuk zbulojnë asgjë. Pas një dyshim, ky grup është i rrethuar nga gjëra misterioze dhe teori konspirative. Logo e priorit të Sionit pas. Për ata që kërkojnë të bashkohen me priorin, në fakt është vetëm një imagjinor dhe një mashtrim i krijuar në vitin 1956, një pretendues i fronit francez, Pierre Plantard. Letrat e shkruara nga e vërtetojnë që janë të angazhuar për një mashtrim të sigurt dhe se si priori shumë njerëz vazhdojnë të besojnë që ekziston edhe në ditët e sotme. Autor të librit, Gjaku i Shenjtë dhe Grail i Shenjtë thonë se priori i Sionit ka një histori të gjatë dhe kishte njerëz të shkëlqyer. Urdhëri mbron njerëz mbretëror. Priori kërkon gjithashtu themelimin e një parandërie të shenjtë evropiane, që të topënte një rend të ri botëror të paqes. Ordinimi i pritërinjve të Opus Dei është një organizat e kishës katolike që të gjithë janë thirrur në shenjtëri dhe se jeta e zakonshme është një rrugë për shenjtëri. Antarët jetojnë në qendrat e veçanta, ndërsa bashkëpunëtorët jetojnë në shtëpitë e tyre private. Urdhëri u themelua në Spanjë në vitin 1928 nga prifti katolik José María Escrivá me miratimin e Papa Pius. Kur botua kodi i Da Vinci-t i Dan Brown, pretendonte se Opus Dei ishte një organizatë sekrete brenda kishës që për qëllim kishte të mposhte priorin e Sionit.
kisha katolike ndalon shoqëri sekrete dhe antarësime në to, dhe shumë studiues mendojnë që kjo shoqëri sekrete po vepron në mënyrë shumë të qëtetshme duke vazhduar me një agjend shumë të keqe. Meq, ne do të postojmë çdo ditë tregime të vërteta dhe kuriozitete nga bota. Që të njoftoni me të rejat e fundit, klikoni në butonin subscribe.